get some mushroom like me ekran, but boni gjithë bashk like me ekran e majmë lojën direkt. Po do të boni këtë bashk. Papa. Çalë Diana, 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 s'ka lidhje me Diana këy. Sa vende ke live? Tani sa vëllai do të shtoj 150 për zonë, sa vëllai do hap. Sa ke ditë? 700. Bobi, boy, djali. O boy, truj zoti lan. Hajt mos ta leni. Faleminderit. Ju që jeni ke Mevli, kaloni gjysmën të nga unë. Respekt. Hajt, hajt. Hajt, boni kujdes, Lel, boni kujdes gjithë bashkë. Brillanti, ka hy brillanti. Hajt, për gjonat vogla në duhet në dijmë. Hajt, keq funda e live-in së ma shumë, hajt. Por rritët live-i, boni këtë like mbi ekran, boj, trujt zoli. 7-7-7-7. Respekt, boj. Këtë boni like së ma shumë mbi ekran, 655 ka Mevli, fix. Hajt, se ne porritemi. Porritemi dhe ne. Brother, kam 825. 825? Po, okay, s'ka gjolla. Hajt, dhe ne boni gjithë like, gjithë sikur jeni boni gjithë like sa më shumë. Ju që jeni ke Mevli, kaloni gjithë sot nga unë. Hajt, bëmi të fuqishëm. Mbaresa, tribal, zirë, qafke edhe Elis Kuratin. Qishe të bo, ja ushtu, ushtu që qërë zotë. Hajt, e këtë bashk, këtë bashk. Boni sa më shumë like dhe shpërnda janë sa më shumë live-in. Hajt, hajt, këtë bashk. Aze, pëllu të në ardhë mishë të dhe nekë. Pëllu të në ardhë mishë, boni sa më shumë like, lal. Gjithë like, y, mini, boj, rritë zotin, lal, respekt. Bimi. Hana, ka gjithë Hana, rritë zotin. Bravo, Hana, rritë zotin, lal, respekte. Sa më shumë, lal, sa më shumë t'i afrojnë fitores. Hajt, sa më shumë, se pëllu të rritë. Që... Hajt, hajt, këtë bashk, këtë bashk. Fort fare. TikTok për e zërë dhe thot që ka rra famë, ti di ka famë. Hana, e dojtë, Hana. Ka në gjithë keqë. Ha? Të e në fiksu me me famën, në brezër, nuk jetoj me famën, nuk ta ma famën gjallë. Kire ka. Hana, respekt, lal, ma aviona, Hana, ma aviona, shumë formë letre. Të lezëm për të dhikë. Gjithë duke bërë like, kretë sa ma shumë like, lal, sigur janë i për të bërë një gjithë like në ekran, e rrisim të shëritin e kuqë shumë fare. Këtë like në ekran, hajde. Gjithë bashkë, gjithë bashkë. Mos të dodhë një. Rritë zodi, Hana, boj, faldejës shumë, lë respekt, boj, rritë zodi. Hajde që ka rritëm, boni kujdes fundi, lëse gjujnë forda një, boni kujdes fundi, gjithë bashkë. Boj, Hana, respekt, lal, rritë zodi. Boni kujdes lal fundi, boni kujdes fundi. Po kratë e mija. Boni kujdes, e gjujti prapë Hana. Hana, nuk kem lek me net me fletë gjumë. Jemi të dy barazim tani. Boni kujdes se i barazim lal. Shpëndaj e sa ma shumë, boni sa ma shumë like bëj ekran. Sa ma shumë like bëj ekran, gjithë bashk. Te e morëm. Në kalë e prapë. Sa ma shumë like bëj ekran. Rezart Daliu, Rezart aturit zodi lal, respekt për fund. Rezart dhe falimderit lal, aturit zodi. Hajt këtë bashkë, këtë mos dërzoni as një lëllë. Ja, falimderit brezër. Mos dërzoni se po dërzuna mundi. Komplimenti brezër. Po dërzuna mundi. Po dërzuna mundi. Gjuni gjithë, u e që në nga loj. Y, në nga shku 963 lëllë, brezër. Y, hajni gjusat të nga u, në gjoni me like, hajni. Po një migati. Hec, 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 hec. Hec se po e djekim dhe i qik. Edhe 50 sekonda. Gjuni që të keni mundësi lëllë tani, mëse lëni për në fundë. Gjuni më këshëm me gurë. Gjuni lëllë që të dojë zemra ju i.